qëfarë më kam suar, si do modeste politike, është që katapultimi asë njërë s'ka funksionuar në, në politikën shqiptare. Të, pra kur të marrin nga rruga edhe të ngrenë. Edhe të ngrenë. Si, edhe, ngren. edhe unë jam një viktime asaj. Më mori, Zotibasha, më katapultoj në lisa dhe më vurë në parlament. Po. Tani, unë nuk isha eksperiencë, e vërtejta është nuk isha eksperiencë, kisha një histori, po, kisha një background, shkollimi, e tjere, tjere, në kongresa, oke, okay, ishin këto, por nuk kisha përvoj politike dhe përvoj partije, nuk e kisha. Tani, unë jam shumë krenarë për vetën time, që bëhe filloj nga fillimi, si antar e këshëllit komtarë, dhe nuk kam absolutish as një loj dëshire tjetër të, të përfitoj nga partia demokratike, për të futur vete në përpostë për përfitimin ti personal, vetëm e vetëm unë jam këtu për të ndimuar partinë demokratikën në momentet të vështira. Dhe e kuptoj që pa mbështetjen e popullit, pa mbështetjen e antarëve, demokratëve dhe pa rekuperuar atë marrëdhënie që un kam me ta dhe e kam, se so un kam, unë e kam, un jam nga ato që jam e privilegjuar brenda Partisë Demokratike. Për shkak të historisë. Dhe u dëmtuar për shkak të Zotit Basha, sepse Zoti Basha po të ishte ai lideri që duhet të ishte, ai duhet të kishte ardhur këtu, do kishte thotë, "Moj zonja Ajdari, hajde këtu në zyrën time dhe do të kuptosh që ti e bia dikujt, ti nuk mund të jesh kurrë jashtë Partisë Demokratike." Dhe a i bëri bërë, a i kundur tonë, më hoqë jashtë partijës demokratike, më sa të rastarë, më sa që t'i shërben e diramën, nuk më pranojë sërish në listat e partijës demokratike, kur unë kërkova për 21 prillit, nuk më pranojë në mënyrë kategorike, tha vetëm zonja hajdarin zota pranojë, sepse a i pranojë deputetë të tjerë të, të opozitës parlamentarë, mos si janë rëjmë gjitha këto, këto janë fakte, këto janë fakte, dhe a i s'ka pranuar, drejt. pra, Rudina i darën sërrisht në partijin demokratike e vetëm e vetëm për qarë për konflikt personal. Ky nuk ishte konflikt personal. Ti zotëri shkove kunder demokratëve, dira shkove kundër principeve demokratike, shkove kundër shtetëve bashkore të Amerikës, shkove kundër bashkimet e Europiat, dhe tani nga kreko është dhe nga thua që jam pro Amerikës e proks, ku ishe ti kër i le mandatet, ku ishe ti kër i hodhe demokratën në rrugë dhe i, i le pa bashki dhe pa zgjë, pa pushtet, tani thua që ti e pro Amerikan, jo, zotri, nuk jem pro Amerikan,